është edicioni 5 me radhë i Festivalit të Filmit Ndërkombëtar në Prishtinë, PriFest 2013. Hapja e këtij festivali u bë me një film shqiptar në të tre nga Blerta Bashollë, ndërka gjatë javës do keni rast të shihni edhe shumë filma të tjerë ndërkombëtar, mes tyre edhe filmin e Ernest Mehollit Gone Bad. Për më shumë detaje se si filloi nata e parë e PriFestit, e ndjekin materialin në vazhdim. Undezën dritat e kryeqytetit për të thyer monotoninë e Prishtinës me edicionin e 5 të festivalit ndërkombëtar të filmit. PriFest po hap dyert përsëri për filma me kulturë evropiane. Kësaj radhe u pan më të pranishëm mysafir në të parën natë. Për më shumë se një javë do të mbahen premiera të filmave të metrazheve të ndryshëm në teatrin kombëtar. Ky glamour e QTP nuk do të mbledhte të gjithë këta mysafir po të mos ekzistonte në fronin e saj hyjnesha e artë. Drejtoresha e festivalit, Djosa Berisha, për të pesën herë me shumë angazhime, vështirësi po arrit të mbijetoj këtë festival e të forcoj se cilin vjet e më shumë. Dallimet nga të kaluara në të tashmen, cilat janë? Po, është edicioni 5. Mas pari. Pastaj, janë premierat, janë gjithë filma 3, nuk janë filma që janë shfaqë vitin e kaluar, sigurisht, po janë premiera 3-ja. Po më duket që gjithë shka ka marrë, e ka marrë formën e vetë, këtë festival bishë e ka marrë formën e vetë. Me ka të duke drejtë, fatë keqësisht, asë një herë nuk jëmë konë prezent në Free Film Fest, gjithë mund ka ra më konë shtatë zone kullin, ose me na shfaqe e angazhume, gjithë kur jëmë bëhë këtu nejat ose hapja, unë jëmë konë prova. Për fillim, fjallët më të mirat mund shme që egzistojnë do të mi thonë për më smi për mledhë krejt rëndë, do na me thonë më rekulli. Po erda me tregu drejten, po e di që ka shumë risi, si që zakonisht si që ka për film besti qdo vitë risi të ndryshme. Vitet e kaluara dallojnë për këtë festival edhe në disa filma të cilat prekën tema të ndjeshme. Për të parën herë do të shfaqen filma në mbrojtjen e komunitetit LGBT apo të njohur si komuniteti homoseksual. Në këtë vit është rritur edhe minutazha e premierave, ku do të jepen 4500 minuta film të metrazheve të gjatë të mesëm dhe dokumentar. Si gjithmonë, ky festival ka të ftuar special i cili bën edhe hapjen e festivalit. Sigurisht se kemi përsëri një mysafir veçantë i cili do ta hap sonte festivalin, por atë do ta shihni sonte. Për dallim nga vitet e kaluara në natën e parë, nuk është se u pa ndonjë këngëtar të jetë prezant. Shumë të mirë, një pjesë mirë për secilve. Un kam patur fatin të shoh në Cannes dhe në Berlin, ku kam qenë pjesëmarrëse këtë vitën për festivale dhe jam shumë e lumtur që Vjosa dhe Prifilm Festi këto filma mundet t'i sjellë në Prishtinë për publikun shqiptar. Me Sala e mbushur e gati për hapjen zyrtare të festivalit, po dëgjonte fjalimet e përgatitura, ku kësaj radhe përkthimi nga Shqipja në anglisht ishte në nivel. Jemi të lumtur që për mirë të pesë. Drejtimin e festivalit e kishin aktorët Irena Cahani dhe Fatmir Spahiu, të cilët bën hyrjen për të lënë radhën e fjalimeve të Vjosa Berishës, ministrit Memli Krasniqi e gjithashtu aktorit të ftuar special i cili bëri edhe hapjen e festivalit. Me pak fjalë dhe zyrtarisht edicioni i 5 i festivalit ndërkombëtar të filmit në Prishtinë u hap. Si do të vlerësoj juria këta filma? Deri sot dhe kanë qenë vlerësimet korrekte, me që juria është profesionale, natyrisht që edhe vlerësimet kanë qenë shumë profesionale. Kështë që mund veç mbetet, mi uru shumë suksese gjithë kandidatëve cilët janë të nominuar. Besoj që po, kohët e fundit vazhdimisht kemi, do me thonë, jemi bin që seriosisht juria e vlerëson ma të mirit. Po, zakonisht do kohën real, që që po shpesoj që edhe që këtë vit kome qenë real. Hapja festivalit u bë me filmin e regjisorës Blerta Bashollë me titull Ne të tre, apo The Three of Us. Filmi me trajsh të mesëm ku si tem trajton kohën e luftës së fundit tek ne. Pas përfundimit të filmit 25 minutësh të pranishmi në salë ndërruan lokacion për një klub të ri të qytetit, ku dhe do mbahej after party. Kështu për t'i lënë rend netëve në vijën për të shijuar filmat, përjetuar ethët e konkurencës e emocionet e fituesit.